siehe, dieser Nestotmen klahat e Michaelos. Sitz duket, të dyata nuk u rihet pa njëri tjetrin pasi herë pasere postojnë foto së bashku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. A do të bëhet Efi xheloze? Dhe nëse po, se si do të jetë qëndrimi i saj në ditët në vijim duke parë një afrimitet të madh mes Brunos dhe Michaelos kohët e fundit? Mos mbase Bruno tashmë e ka kuptuar vlerën që Michaela ka në jetën e saj dhe dëshiron diçka më tepër. Por ajo që vjet re në përshkrimin e fotos së tyre, ai ka dhënë emrin e Michaelos dhe një uragan duke e përshkruar Michaelën si të tillë.